për një qytetar të thjeshtë, çfarë përdoi politika në vitin që sapo kaluam dhe çfarë filtroi media tek qytetarja? A e bëri rolin e saj sipas jush? Çfarë përdoi politika? Mendoj që politika ka hyrë në një lloj rrethi vicios ku qarkullon një lloj retorike dhe diskursi që i shërben vetëm një kategorie të ngushtë njerëzish, pra një konsum për një pjesë të ngushtë të shoqërisë dhe ku nuk bëjmë pjesë asnjëherë tematika të rëndësishme që kanë të bëjnë me jetën e përditshme të një qytetari të zakonshëm të Shqipërisë. Unë shpesh e kam bërë këtë diskutime edhe në auditore me studentët, por edhe në ambientet e tjera, pra ku qëndron media në raport me këtë pasqyrimin e realitetit të shoqërisë dhe raportit saj me politikën dhe ndajnë dy kategori njerëzit, pra ideja që e atyre që thonë që media shikohet shumë e varur nga politika, ne vazhdimisht e ushqejm publikun ton vetëm me ngjarje politike, dhe nga ana tjetër kemi një kategori njerëzit që thonë që ky është realiteti shqiptar dhe këtë do bëj media, s'ka çfarë bën tjetër. Në fakt mund t'i ndajmë në dy pjesë, pra e para ne kemi një përqendrim shumë të lartë të pasqyrimit të aktivitetit politike, po jo diskutim në thelb të temave që politika duhet prodhoi për të zgjidhur problemet dhe për të çuar drejt progresi vendin, por thjesht të zhurmës, të sherrit, të përplasjeve, të spektaklit politik. Dhe nëse do të kishim një, nëse do të duhet ta përmblidhim me pak fjalë se çfarë prodhoi politika dhe çfarë pasqyroi media gjatë vitit 2023, unë do të thoja që politika përdoi spektakël dhe media e shfaqi këtë spektakël për publikun, duke e vënë shqiptarin e thjeshtë, qytetarin shqiptar, në pozitën e atij që shikon një reality show, pra një lloj Big Brotheri të kësaj kategorie, ku aktorët kryesorë bëjnë lojën e tyre mes tyre se cili do të zëri pozicionin më të mirë brenda, por gjithkohës janë brenda një teatri të madh, ku përplasja nuk është as për çështjet e atij që po i shikon, për atë qytetarit thjesht, por përplasja është për interesat të grupimeve të ndryshme politike, të cilat sigurisht duan të zënë vendin tjetër. Pra kemi një teatr absurd që në fakt përsëritet në mënyrë të vazhdueshme, ku qytetarët thjesht nuk e gjen veten. Pra nuk e gjen veten as në kuptimin e problematikës ekonomike, as në diskutimin e çështjeve për të ardhmen e shoqërisë të vendit dhe as në lidhje me zërin që duhet ketë ai vet në këtë hapësirë publike, domethënë në këtë sferë publike që jemi mësuar ta quajmë.